Turqia ushtri nga Kina në Rusi, 500 vjet, një gjuhë, një traditë, një kulturë. Ne ka deva me të kanuni, e vlia kanuni, Turqia dhe qakin qine, bi kanun, bi dil, bi din i di. O prish kanuni e vliave? Bozuldi e vlia kanuni, dhe këta shili, em Turqia ka pandit, em bis që të kende. Më vjen që di se si tetja Haxhi Bektashit ka mbetur mbyllur muzeale në Nevşehir. Çok üzülürüm hem şaşarım bile. Nice bu Haxhi Bektash veli në nderja si olmiş bir muze. Kur themelimi Turqis? Türkiye ne zaman kuruldu memleket? Rënë e Stambolit, Konstantinopolis. Ne zaman düştik Stambol, Konstantinopolis. Deri tek themelimi Turqis moderne me Atatürk'un? Çakata Türkiye yeni revolucion Türkiye'si ne oldu? Të gjitha këto janë të lidhura ngushtë me Bektashin. E bu olajla çok çok yakın Bektashiliye bağlıydı. Bektashili një çënde dhe janë. Betimet që bëheshin në ushtrinë e Yeniçerëve ishin Allah, Muhammed, Ali, ja Haxhi Bektash Veli, üç ler, kırk ler, bin bir ler, çen... Bektashilerin Yeniçerilerde her zaman ne zaman giderdiler savaşa yani dua ederdiler idiler. Üçler, beşler, yediler, kırklar Bektaşi'nin yolunda onlar dua ederdiler. Sot nuk hapet e tje Haxhi Bektashi. Bugün kapalı durur Haxhi Bektashi'nin tekesi aç olmaz. Normalisht ajo ka pasur përplasje kriza të herhalde ki varim işte gjel zaman git zaman bir adı. Se pasi jet Haxhi Bektashi, pasi meti 200 Haxhi Bektashi tam verdi sona demek 200 sene. Normal ki bir şeyler olmuş da bir olaylar. Meti Vakan posti 200 vjet, se erdi Balım Sultani. Sona gelir de Balım Sultani. Kemi revoltën e babalarve që në atë kohë me fjalë para se të prishej Tarset me të posti vakant ishte revolta e babalarve që uaj, juve dini shumë mirë atë histori. Qo kësla dhe bilër se në si butari që iso në babalar bashkati ka përshën në bilër. Ismailit që ishin dozë. Ismailit në vuru lulla unë atë Pakistan. Pas në kemi revoltën e kemi prapë revoltën e babalarve Çelepi. Em Çelepi babalar. Ajo vazhdo në dhe sotë në Turqi. Em bugjën ajnë si dhe dyn gjën bugjën Turqie dhe dhe. Devam ediyor. Halife Yamun tutay. Halife Yamun, Halife Yamun. Her ikincisi de ben halife, halife ben dede baba bu. Kuregjys, kuregjys është ai, kuregjys është ti. Çdo shtëpi. Her ikincisi de ben jam dede baba, ben halife babayım, ben o bir der halife baba. Në një koshere me blet, një koshere me blet, ka vetëm një mbretëreshë tuaj. Nuk kanë që mbretëresha, se ndryshe nuk ka më blet. Bir Ari Kohan var ya, bu kutusunda, der sadece bir der orada bir. Sultan. Olamaz 10 sultan için. Ne kemi mbijetuar se njohëm një të parë. Biz, e bu duren mi? Biz de kaldık böyle Bektaşilere güçlü. Niçin bizde hiyerarki var bir lider önde. Yoktur er ikincisi yok. Nuk kala katem, kemi një të parë. I mirë ilik është a i parë. İyi, kötü odur ilk. Şu an baba mondi der, odur bizam için. A i parë. Odur ilk. Kështu që e ruajm këtë tradit dhe e majmë nezur qirak në Haxhi Bektashit të gjithë bashkë. Biz bu tradit olarak demek devam ederes hem çirakla biz de. Ne kemi dhe mi tehil babalar dhe mücere të babalar. Bu du mühün şimdi. Kemi derviş mi tehil, derviş mücere. Biz de var hem mütehil babalar hem dervişler hem mücere babalar hem dervişler ki kopmasan yolumuz azlanmayalım. Evet biraz biraz şey yapalım hani değişik. Balım Sultan kimdir? Siz ne görüyorsunuz onu biraz anlatsın bize. Pir Balım Sultan. Me sütte tua si e shokoni kush është Balım Sultan? Balım Sultan është quhet Pir i Sani, domethën reformator i Bektashis. Anladın? İkinci pir. Pir İsani. İkinci pir, pir İsani. İkinci pir, evet. O reformasyon yapar. Por Balım Sultan indikoy te bota shpirtërore shumë, Bektashiane. Ama böyle ruhani olarak çok değişiklik oldu Balım Sultan'da. Por indikoy te bota administrative Bektashiane. Aa, em administrativ olarak, em yaz, kitaplar, yazılar böyle değişildi. Onunla bir reform oldu. Ay
foli me sultanin e kohës. Konuştu zamanın sultaniyle. Mori dekret na sultani. Almiş dekret yazile, tapi. Shkoj hapi këtë në Haxhbektashit. Gjithë atë Haxhbektash veli në tekst. Janë me vatra vesh janë të mëta, të cilët janë të mëta, ata që janë vatra në vesh. Më ngjyshi. E po onlar ne vardı mengjysh, çype. Onlar da ben o mobilleri izviri del. Ne sot jemi me xheret, po mëngjysh nuk kemi. Biz bu gün nuk e kemi para të erçana, po. Ah. Biz bu gün nis me xheret, ama biz mengjysh yoktu ve biz o erçani görmemiş. Ne po bëhemi gati për mëxheret, por mëxheret do me thënë nuk e kemi para të erçanë. Bagde, jemi vetë të vetë deklaruar më gjeret, pa e para erçanë. Biz kendi kendimi zede mishët më gjeret, ama o erçani më gjeret, erçani gjërme mishët. Ne için? Sepse, e ruajmë. Se, ruajm, se s'keni pa atë erçanë. Të ishte ashtë aqë kolaj, beshin të gjithë rende. Olsa o erçanë, o kolaj dhe erçanë, sola gjajdi eren. Ne jemi shërbetarë. Biz sadece bir köleyiz, hizmetçiyiz. Edhe na dashuria që kemi për ata burra, e ruajmë atë tradit. O büyük sevda da nashktan, biz ishte tutarë, devam e derës jemi. Nuk nxitemi, nuk lakmojmë, që të bëhemi, do me thënë, o vi koha, është dojgjë me kohë. Kosh majis, ka të lanë majis, kës kanë majis, ishte beklerë zaman i gjelin gjohë. Se pejgamberi ka thënë a.s. Pejgamberi a.s. Ka thënë që mos e kritiko kohën, se koha është vetë Zotit. Pejgamber demish që i sakën, bulma mana zamana zaman, dër, kendi zaman dhe kendi Allah. Peki tarihte mesela peygamberleri bilemiyorum. Derler ki Veysel Karani Üveysi, Üveysilik var. O bir mücerretti, en tarihte örnek insanlardan biri. Belki Hacı Bektaş, belki Balım Sultan. Böyle bir şey var mı? Yani daha başka kimler var böyle örnek mücerret? Vesel Karani. Thuan se në histori, në tradit historiane, Kebek Taşi dhe me, a egziston një gjerë që... Belki Selman-ı Farisi, Selman Pak. Që të jetë Vesel Karani, Vesel Karani të jetë Veta Gjibek Taşi, o të jetë Selman Farisiu, ose pejgamberi, a ka gjasa për këtë. Në këtë dynia që kemi ardhur, çdo njeri ka kallupin e vetë. Po dynia e përpësies gjendi, gjendi bi, bi gjins gjelërë gjendë më gjese. Ruhu është a e që vjen dritë pas dritë e dorë pas dore. Nuri është ajo, nur, jo trupi. Nur e më ruhë gjelërë elden e lebë. Drushojmë normal. Böyle ceset olarak hepimiz geliriz aynı. Evet. Ama disa mendojnë se Bektaşit komunikojnë me botën e përtejme, botën e të vdekurve. Kimse sa ne diyor ki Bektaşit e konuşur o bir dünyayn, o bir dünyayn. Yani, Aşkuma ve libra për të gjithë. Dem kitaplarda yazılar var. Ne nuk komunikojmë me të vdekurit, ne komunikojmë me të gjallët. Besu lillellen konuşmajiz, biz diri lillellen konuşur. Ne nezim qirakun e të gjallëve, sepse ne jemi të vdekshmit, ata janë të gjallët. Oh, biz, biz der qiraku janë të rërës diri lere. Biz jes yli onlar dhe diri, biz e gjore, erenler. Tyrve t'i kemi, nuk u falemi vareve, nuk i quajmë vare, i quajmë mezare. Biz der këllmajs, njëzet mejs, makamit. Makamit. Ama biz ülliye yok, hemen makama yaparız niyaz. Ülliye yok, bize göre o ülmemiş, makama yazar. Canlı, Eren Evliyalar canlı. Canlı, bize göre canlı, makama yaparız niyaz. Nuk i kërkojmë dim të vdekurve, i kërkojmë Zotin dim. Allah'tan ararız biz imdat e medet, aramay sülhide. I duam ata, i kujtojmë ata, i respektojmë ata, bëjmë dua tek ata. Dua ederiz onlardan. Ararız imdat onlardan, onlardan her bir denman ararız, biz, bize göre o duren normal bir şey. Mücerretlik, gerçekten birkaç görüş var, ben anlatayım sen söyle. Türkiye'de dedeler, şunlar, ben bir sürü dinledim, çok dinledim, sordum. Der ki bir dede, o Seyit diyelim, haydi. Mücerret olmak çok zor, evli iken de insan mücerret olabilir. Sadece cinsellik değil, bütün dünya varından vazgeçer de
normal yaşarsa o da mücerreddir. Bir seyit der ama bildiğimiz kadarıyla bir görüşte her türlü perhiz, yani hiçbir dünya nimetinden yararlanmamak, böyle görüşler var. Bir de hayat boyu ne kadın ne erkek, yani cinselliği perhiz etmek, olduğu gibi yaşamak. Söyleyeyim mi? Ha, bunlar diye söyleniyor Türkiye'de. Sırbası ne? Türk ve tot ocak zade, dede zade ocak. Këto quan seyit, i tuan atyreve që janë me tradit, për shembul si ti, dervish ose si unë, ose dervish ose sa nëshin, që jemi den babaden me origin dhe këta shiane, edhe ashtu i quan, edhe tot mëgjeret, sirbas atyreve mund të bëhet edhe një njeri mytei, nëse i largohet gjithë të mirave të kësë shijeve, gjithë të mirave, gjithë shijeve, gjithë atyre sendeve që bojnë kënaqësi, nëse i largohet. Do me thënë ka grua, ta shti mëse ka grua, edhe bitë të mirave të largohet edhe shijeve. Sirbas neve, ta shumë zbeso e ma ta pusin dhe rishin. Si thua ti? A mund të jetë një gjerët kështu? Kur e përzuri Zoti djallin a parasi, u pendua dhe ai, po nuk bënte më shefa pendimi tia. Njeriu mund të pastrohet, mund të largohet, mund të pastrohet, ashtu. Kur ndodh ashtu, sepse për shembull, Gjan babai të shkoj në kufi me Irakun atje, që erdhi, ai ishte mytehil dhe bëri qeramete shumë, Gjan babai. Ashtu po, nuk u fut në rrethin e mëxheretve ai. Ishte mëtehil, bëri qeramet, mos u fut në rrethin e... Ne, eci me ato, po, eci me regullat e atyre, me... Bize gjëre dhe olamas. Olamas ka ti e në Gjambaba, Irakën sënër da gjenmish, Irakën sënër da tujmush më sënë. O imi shtë mëtehil, qok qeramet gjësterdi, ama sot ma dila mëxheretlerën ortasënë. Olamaz. Mücevher bize göre olamaz. Ne bu dünya